I gjithë territori i vendit sot gjendet në alarm të berdh paralajmërues për shkak të rreshjeve të shiut dhe erës së fuqishme që lokalisht pritet të arrijë mbi 70 km/h. Pikërisht për këtë sërish rriten rreziqet nga përmbyqjet e reja dhe daljet e lumeve nga shtretërit, veçanërisht në pjesët veri perëndimore të vendit, ku lokalisht priten rreshje mbi 30 litra në metër katror. Sipas njoftimit të mëngjesit të qendrës për menaxhim me kriza në rajonin e Tetovës, nuk ka denoncime të reja për dalje nga shtratit e lumit Vardar në fshatin Porin dhe pjesë tjera ku pati përmbyqje. Ndërkohë, banorët e rrugëve dhe lagjeve në rajonin e Kërçovës, shtëpitë të cilëve ishin përmbytur, vazhdojnë të jenë të akomoduar në një sallë sportive. Bëhet fjalë për 250 të evakuar të cilëve u janë siguruar ushqime, ujë dhe mjete higjienike. Meteorologët thonë se në ndikimin e një sistemi ciklonik me qendër në gjirin e Gjenovës dhe zgjerimit të tij drejt detit të Jonit, i cili do të mbërrijë edhe në vendin tonë, do të sjellë ndryshim të ri të motit. Rreshjet e shiut për shkak të depërtimit të ajrit të ftohtë nga veriu do të kalojnë në rreshje dëbore, fillimisht në viset malore, kurse më vonë rreshje bore do të ketë edhe në viset më të ulta, veçanërisht në pjesët veri perëndimore dhe perëndimore të vendit.